Jemi pran teje që nuk të ndalon as zgjimi herët në mëngjes dhe as orët e vonë. Jemi me ty që beson te vetja. Financojmë të gjithë ju që dëshironi të realizoni ëndra të mëdha. BKT ofron Express Overdraft deri në 2 milion lek pa kolateral. Kredi për bizneset e reja deri në 50.000 euro pa kolateral. Si dhe mundësi financimi për shuma më të mëdha. BKT gjithmonë pran biznesit tuaj.